ai vjen periodikisht që është vërtet. Nuk është se nuk mund them se ky ishte nisë me opozicë ardhja e tyre. Jo. Erdhi i pa gjëra në vend dhe shtoi pra antifarsën elektorale, masat antifars. Dhe kjo është herë e parë që Bashkimi Evropian emron rrjetet patronazhimit, kritik e drejt për drejt ndaj Edi Rams dhe qeverisë së tij dhe terroristëve elektoral antarë të këtyre rrjeteve. Koha e konsultimit legjislativ, e procesit legjislativ. Raporti i shkurtër kërkon konsultim në rolin e parlamentit. Ju e keni parasysh se si këta në një ditë caktuar miratuan brenda një çerekore 21 ligje në turpin më të madh të tyre. Çfarë thot raporti 21 maj? Shqipëria duhet, parafrimi me aki kërkon një proces të plot, me kohë të mjaftueshme për konsultime substanciale. Pra, Niko Peleshi del kryetari i mëqesharak i parlamentit në Europë. Kryetari Kukull i një parlamenti në Europë që votonte ligjet e kërkuara nga Bashkimi Evropian pa debat, pa kontroll, pa asgjë. Ja pra. Rekomandimi pra është forcuar shumë në faqe 4-5. Rrafshin politik, kemi një kritik të qartë ndaj miratimit të nxituar të ligjeve pa konsultim parapraka. E dini ju që këta nuk nxjerrin mend. Këta përsëri sollën pa 3 ditësh amandamente për rregulloren ku kërkonin që ligjet për Bashkimin Evropian që kërkohen nga Bashkimi Evropian të miratohen me procedurë të përshpejtuar. Sigurisht që ne e hodhëm poshtë atë dhe nuk pranuam. Komitetit ndërpartiak për reformën territoriale, asnjë fjalë raport në shkurtit. Tani nuk ka më. Ka një vend veçantë në raportin e majit. Është shtuar çka dëshmon angazhimin dhe interesin e Bashkimit Evropian në përgjegjësimin e këtij institucioni për rëndësinë e reformës territoriale. A nuk është ky pra një ndryshim si nata me ditën? I shtuar. Autonomia vendore. Edhe këtu është një fush ku Edi Rama goditet në mënyrën më të rëndë. Për fatkeqësinë e tij, raporti i shkurtit nuk e përmend fare. Nuk e përmend problemet. Çfarë thot raporti i majit? Çfarë paralajmërimi të fortë jep? Të ruajë ndarjen e përgjegjësive ndërmjet niveleve qendrore dhe vendore të qeverisjes. Përfshi autonominë e qeverisjes vendore. Këtu i shtuar, nuk ka ekzistuar. Këtu Bashkimi Evropian
denoncon dhunimin e kushtetutës nga Edi Rama, që ka marrë çdo kompetencë të qeverisë vendore, përfshi dhe lejet për ndërtesa 2 katëshe apo 3 katëshe kudo që ndërtohen. Vetëm e vetëm që të marrë gjobën. Se është i çmendur pas gjobave mbi sipërfaqet e ndërtimit. Shtuar pra. Pra, fakti që shtrojnë tregon se janë të informuar për hipercentralizimin që bën Edi Rama dhe dhunimin e kushtetutës. Me kushtetut ka autonomi qeveria vendore. Tjetër, tani çoj pak vazhdo. Strategjia e drejtësisë 2024-30. Raporti i shkurtit nuk e përmend fare. Raporti i maj, 21 maj, kërkon të konsolidojë zbatimin e reformave nëpërmjet strategjisë së rishikuar të drejtësisë 2024-30. Është shtuar pra. Dhe në këtë mënyrë dokumenti specifik strategjik bëhet referencë kushtëzimi për monitorim. Ja pra, se çfarë i fshehin mediat e qeverisë qytetarëve shqiptarë, çfarë ju shprehin. Tani është, se jemi prap të kapitullit drejtësisë, SPAK dhe sulmet politike të nivelit lartë. Raporti i shkurtit nxit Shqipërinë të adresojë efektivisht por pjekët e zyrtarëve apo politikanëve për ushtrim ndikimi të padrejtë. Pra, edhe në shkurt është paraqitur se raporti i shkurtit është paraqitur nga komisioni në Koela. Koela është grupi i punës i ngritur nga përfaqësues, diplomat dhe ekspert të 27 vendeve anëtare dhe që varet nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian, jo nga Komisioni Evropian. Por kjo është një praktikë e vendosur vitet e fundit për vlerësimin e ecurisë së procesit integrimit të vendeve që aspirojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Kurse në maj, pasi Edi Rama ka rrethuar gjykatën dhe SPAK-un me bandit zyrtar, pasi ka sulmuar në mënyrën më të egër SPAK dhe gjykata për Nubi Ballukun e tjerë, shtoi Bashkimi Evropian shpreh keqardhje dhe nxit adresim, nuk ishte keqardhje këtë, dhe nxit adresim në përpjekje të shtuara dhe shqetësuese të zyrtarëve apo politikanëve, përfshi nivele të larta, duke përfshi strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK. Pra është sforcuar shumë më tepër. 4 përshkallëzime vjen re në këtë paragraf. Keqardhje nuk ishte. Të shtuara dhe shqetësuar nuk ishte. Nivele të larta nuk ishte. SPAK përmendet në eksplicite.
Pra kemi të bëjmë me gjuhën më tashpër të dokumentit. Dhe këteja fshet mediat. Standardet e vetimut qëndrueshmëria thekson hapat drejt standardeve të vetimut. Në shkurt, thekson hapat drejt standardeve të vetimut. Në maj shtohet, thekson nevojën për Shqipërinë të ruajë dhe të mbajë standarde në mënyrë të qëndrueshme. Sepse është konstatuar që po i shkelmojnë, po i respektojnë dhe po dalin shumë gjëra të zeza mbi ujë. Qëndrueshmëria e rezultateve të vetimit bëhet kërkesë eksplicite, por përgjigje ndaj shqetësimeve mbi regres për vetimin. Imagjinoni unë si mund të bëj vetim Altin Troplini. Më thoni ju mua. A e pat ju? Ajo është për Troplini. A e pat se si kishte mashtruar ai? Kishte paraqitur në vetim deklaratën e firmosur nga noteri të prindve të bashkëshortës së tij, se vila ku banon, vila trekatëshe ku banon Altin Troplini, është ndërtuar në një kohë kur ai nuk ishte fejuar me alketën, vajzën e tyre. Në një kohë kur dokumentat e shtetit faktonin se në atë periudhë që pretendonin familja Troplin, familja e Altin Troplinit, familjarët, ajo ka qenë tokë arë pa asnjë tull. E kuptoni ju se si dhe ky tani bëhet kryevetor.